Coronavirus. Gjatë kohës kur kemi raportuar dhe kur kam bashkëbiseduar me kolegen Golemi, kemi parë të kenë bërritur edhe autoambulanca me njerëz brenda, njerëz cilët më pas janë transportuar brenda spitalit infektiv. Ndaj nuk di t'ju them, Aurora mund të ma thot, nëse është rritur apo jo deri tani numri të shtruarve në infektiv. Zyrtarisht dim që është 20, një informacion zyrtar që erdhi nga zonja Rakacolli në daljen e saj të fundit, kur njoftoi rritjen e numrit të prekurve me koronavirus dhe numrin e të shtruarve në infektiv. Aurora, përshëndetje, kemi mundur ta marrim këtë informacion? Po, la, gjatë gjithë kohës që ne jemi pozicionuar këtu, kemi parë dhe kemi numëruar ambulancat që kanë ardhur nga spitalet të ndryshme të vendit, pra edhe nga spitali Durrësit përfshirë këtu. Ne kemi numëruar 6 autoambulanca me pacient që kanë zbritur me këmbët e tyre në gjendje të mirë në pamje të parë, por edhe me barel si që pam bashk pamjet laj. Por, ajo që farë dua të them është se kemi marë një informacion të ri nga burime këtu brenda QSU-s, duket se koronavirusi nuk ka shpërthyer vetëm tek pacientët që janë të shtruar apo janë të dyshuar në pritje të analizave, por edhe tek mjekët, tek bluzat e bardha këtu në QSU-t. News 24 ka një informacion të ri nga burime të besueshme brenda QSU-t dhe të pa publikuar më herët nga Ministria e Shëndetësisë. Bëhet fjalë për një mjek reanimator në urgjencën e QSU-t, i cili ka rezultuar pozitiv ndaj koronavirusit. Mund të themi që shifra e mjekëve, bluzave të bardha dhe infermierve është rritur drastikisht sot, duke llogaritur që kishim 7 bluza të bardha të infektuar bashkë me mjekun reanimator i cili ka rezultuar pozitiv ndaj COVID-19. Shifra bëhet në 8, shkon në 8. Është një shifër e frikshme, duke pasur parasysh dhe kujtojmë numrin në total të prekurve nga koronavirusi ditën e sotme. E kuptoj. Këto janë të dhënat më të fundit që mund të përcjellë këtu nga spitali infektivit. E qartë. Aurora, faleminderit për të gjitha aftësitë që përcollët në studio.